Dëmton që do jesh e sinqert sot. Nuk do tentosh të më hipnotizosh. E di cili është sekreti më i madh i hipnozës, që është edhe mit. Njerëzit, si ty, si një pjesë e mirë atyre që na ndjekin, mendojnë se vetëm hipnoterapistët mund të hipnotizojnë. E vërteta është ndryshe. E kemi të qartë, po në shumë raste nuk duam ta pranojmë. Më lejo pra të ta them që prindrit, mësuesit, miqt, besimet fetare, mjekët, televizioni, reklamat, të gjithë na hipnotizojnë nga pak. A mund të hipnotizohesh pa e kuptuar? Po pra, edhe këtë po thoja më lartë, po. Ti, dhe shumë si ty që po na dëgjojnë tani, hipnotizohen çdo ditë. Po, hipnotizohen nga televizioni, media, filmat, reklamat, po edhe nga bisedat e përditshme nga njerëzit. Po, nuk ka pse çuditesh, mos e çudit. Hipnoza atë bën. Kjo është hipnoza në fund të ditës. Vendos njerëzit në një status të caktuar, mental, në mënyrë që të thyhen barierat që ata i vendosin vetes. Ndonjë mendimi apo influence. Nuk e kuptova. Atëherë, pse mendon ti se njerëzit blejnë gjëra që nuk i duhen? Apo që nuk ka nevojë? Pse votojnë për një politikan për të cilin nuk din asgjë? Unë vetë e përdor hipnozën e komunikimit shumë herë që t'i bëj njerëzit të ndihen mirë. Duke përdorur fjalët e duhura, teknikën e duhur, zërin dhe intonacionin e duhur, ti arrin ta bësh një njeri të të besoj. Të të besoj fjalët që thua, por edhe ta sjellësh tek perspektiva jote. Ti ma zbukurove, por unë do e quaja manipulim. Kjo intervistë është një nga më të çuditshme dhe më të vështira që kam dhënë ndonjëherë. Kërkova dhe pash që nuk kishe dhënë intervista. Në televizion jo. Dua të ruaj një profil të ulët. Por njerëzit pyesin gjatë gjithë kohës mënyrë intervistimi është edhe ai. Unë sugjeroj ta mbajmë sa më të thjeshtë. Mundohemi ta thjeshtojmë që ta kuptojnë vetë njerëzit. Nuk dua të keq kuptohem. Duke e thjeshtuar jo, pastaj këtu jemi u bëjmë oponentën e duhur në raste të tilla, kështu që mos e ki merak. Ka shumë gjëra që njerëzit nuk i dinë, ndaj le t'i marrim me radhë. Si për shembull hipnoza, duhet ta dini që është një gjendje fokusi, jo një gjendje e pandërgjeshme. Hipnoza nuk është kontrolli mendjes. Pra, unë të fus në një hipnozë ty dhe të kontrolloj mendjen. Jo, kjo është e gabuar. Ai që, si të themi, i nështrohet një diagnoze, ka të drejtë ta pranoj apo ta refuzoj. Ai e ka kontrollin, jo ai që hipnotizon. Okej, kuptueshme. Të kalojmë te kurioziteti që kam dhe jam i bindur që të gjithë e kemi. Çfarë të kanë thënë njerëzit në hipnozë? Çfarë ke parë apo dëgjuar nga ta? Po më falë, para se të shkojmë atje, se duhet të bëjmë disa sqarime, se njerëzit na marrin shpesh për magjistar dhe nuk dua. I kam inat kur na thonë ju bëni magji. Jo, nuk e kisha për magjistar. Ne ecim me shkencë dhe jo me llafe apo mite magjish. Që ta vazhdoj edhe pak këtu, të lutem se e kam shumë të rëndësishme. Vazhdo. Pra, po thoja, nuk është absolutisht, po absolutisht një kontroll i mendjes. Do ta kemi të qartë këtë. Efektiviteti i një hipnoze varet nga niveli i besueshmërisë që vendoset mes pacientit dhe hipnoterapistit.
është në të vërtet një çlirim. Një çlirim i thellë, i mendjes, relaks, që ta ofron hipnoterapisti, që jep pacientit të ketë aksesin në pikat më të thella të së pandërgjeshme së tij. Aty ku fshihen traumat, momentet më të errta dhe pse jo, besimet që ndryshojnë apo vendosin një kurs të ri në jetën tonë. Për shembull, ja, ta shpjegoj. Nëse ti do që të lësh duhanin në këtë nivel penetrim emocional kaq të thellë, siç është hipnoza, ti arrin të kuptosh cila është rruga e duhur në dobi të shëndetit. Nëse të duhet një indiciere, një shtys, hipnoterapisti të sugjeron. Mund të sugjeroj dhe të çojë drejt rrugës së shërimit, që për të ta bërë duhanin të ketë shijen më të keqe, të mundshme, që ti vetë mund ta imagjinosh. Po, mund edhe të pyesin para seancësh, për shembull, ndodh shpesh, kush do ishte, për shembull, shija më e keqe, që zakonisht përgjigjet janë lule lakra, brokoli e të tjerë, dhe është shumë efektive. Më besoni, shumë njerëz kanë lënë duhanin, por kjo është më e lehta. Shumë njerëz kanë arritur të shërohen nga shumë trauma, apo kanë gjetur motivimin e duhur për qëllime të caktuara në jetën e tyre. Për shembull, momentet të abuzimeve të tmerrshme mund të dalin në sipërfaqe. Por, një hipnoterapist duhet të jetë shumë i përgatitur për këto situata, sepse nëse nuk është ajo të shkakton një traumë edhe më të madhe. Hipnoza mund të nxjerrë në të njëjtën kohë trauma të thella, por edhe të rikuperoj kujtimet, memorien, e disa fazave që kanë humbur në jetën e një personi. Ka qenë abuzimi një nga traumat e atyre që kanë ardhur tek ty? Janë shumë, por falni, me që nise me abuzimin, po. Kam patur disa raste që nga dhuna në familje, e deri tek ato më të rëndat që janë abuzimet seksuale. Familje? Abuzimet seksuale, po thua? Po. Më shumë jashtë, rrethit familjar. Mbaj mend vetëm një rast që ka qenë brenda rrethit familjar, jo atij të ngushtë, në rrethin e dytë ose të tretë, mes kushërinjve. Si arritet ta zbulosh? Ishte vajzë apo djalë? Kjo nuk ka rëndësi, nëse është vajzë apo djalë. Nuk besoj se kjo e cënon identitetin. Jo, të lutem. Qëndrojmë në terma më korrekt. Unë dua të kem qetësinë mendore që nëse ai ose ajo na dëgjon, nuk dua ta asocioj këtë histori si të vetën. Po. Okej, kuptoj. Përtej një marrëdhënie konfidencialiteti që ne kemi dhe që nuk po e thyej duke përcaktuar gjinin, unë kam edhe një parim tjetër, që pas seancave dua që ata të ndihen të sigurt dhe të kthehen sërish, si dhe të kenë një mirëqenie emocionale.
Kjo ishte edhe arsyeja pse erdha me maskë. E folëm këtë. Po, mo. Është një nga gjërat më të vështira dhe më delikate. Duhet trajtuar patjetër që personi përballë të jetë profesionist. Traumat të tilla lënë ndonjëherë shenja në dukje të parikuperueshme. Rasti në fjalë ishte abuzuar në moshë të vogël, pa i mbushur 11-12 vjeç. Në këto familjet e mëdha që ne kemi patur në tradit ku mblidheshin dy shfise e flinin nga njëri tjetri, në këtë moment kishte ndodhur abuzime. Jo një herë, as dy, por disa herë, dhe kjo e kishte tjetërsuar aq shumë sa vite pas, dekada pas i kishte ndodhur dhe nisëm seancat, personi në fjalë që ishte abuzuar nuk pranonte asnjë puthje jo, po asnjë përqafim. Familja normal që e merrte si ndonjë sindrom, ndonjë sëmundje që kishte, askush nuk e dinte çfarë mbante në subkoshiencë. Ja doli? Po, kërkon një protokoll sa intensiv, aq edhe të butë, për të mos lënë shenja. Por tani jemi okay në këtë momente që flasim. Kemi punuar shumë dhe mund të them që është një nga ato rastet më të vështira dhe fatmirësisht të suksesshme që me krenari ua prezantoj edhe të rinjve që duan të ndjekin këtë drejtim. Cila ka qenë gjëja që të ka vënë përballë vështirësisë? Një histori, situatë që ka dalë për te çdo parashikimi tënd? Jashtë çdo parashikimi për ne që jemi ekspert nuk ekziston si term, sepse jemi profesionist në atë gjë, por ka situata që ndodh të na vendosin në vështirësi, sepse asnjëherë nuk jemi të përgatitur çfarë fshihet në skutat më të thella të njerëzve. Një rast ka qenë ai i një vëllai që kishte tërheqje seksuale ndaj motrës. Nuk e ndalonte dot veten. Më tregonte që shihte përmbajtje për të rritur në kategorinë e motrave dhe vëllezërve, apo brenda rrethit familjar, pra në porno. Këtë ta tregoj vetë? Po, vetë. Do me thënë, jo si që flasim ne tani, por pas shumë seancash, edhe pse në nisje të seancave kisha dyshime se mund të ishte një problem që mund të lidhej me andrologun, pasi kur erdhi te unë, kërkonte të qetësonte statusin emocional. Nuk arrinte të kalonte në orgazëm. Kur shkonte me një vajzë, nuk përqendrohej dot tek ajo. Mendonte vetëm videot me përmbajtje të rriturish, vetëm ashtu mund të arrinte në orgazëm. Para se të shkonte me të dashurën, karikohej me video të tilla. Le të themi që janë disa shenja që ngatrohen lehtë. Në fillim mund të nisë si dikush fiksuar pas videove të tilla. Pastaj mund të ngatrohet me një mungesë komunikimi. Komunikimi në çift për nevojat që mund të ketë partneri ose partnerja, turpi për t'i treguar dëshirat seksuale, e shumë të tjera, por më së shumti, ajo që thash më lart,
dyshohet lehtësisht me një patologji që mund të jap zgjidhje andrologu. Kur e shtrova si çështje në hapat e parë të punës bashk, ai e refuzonte her pas here. Aty nisa të dyshoj se mund të ketë diçka të nëndeshme, që ai vetë nuk ma thot dot dhe që unë duhet ta zbuloja. Në gjendjen e hipnozës, arrita të zbuloja gjithçka. Përmbajtjen që ai shihte, fiksimin me motrën, që kishte nisur që në fazat e para të pubertetit, ky ka qenë një rast të merrësisht sfidues, sepse her pas here duhet këshillohesha me mentorët e mi që janë jashtë në forume të ndryshme, ku ne jemi antar për të marrë dhe për të shkëmbyer eksperjenca dhe për të ndihmuar njëri tjetrin. Sa vjeç ishte? Me saktësi nuk mund ta them, por merrem me mend që ishte në të 30-at plus minus. Sa seanca ju ndeshën? Arriti ta mposhte fiksimin që kishte krijuar? Ka qenë rasti më i gjatë, rekord në historikun e njerëzve që më vinë. Një vit kemi punuar bashk, fatmirësisht ka arritur një balans në marrëdhënie me partneren, edhe le të themi që nuk kam më të njëjta dëshira ndaj motrës. Për trafi vinë? Vinë. Por nuk janë në çështjet e mia të interesit të zbuloj pse një njeri tradhton, apo më keq, pse partneri apo partnerja tradhton. Se ndodh edhe më kërkojnë hipnozën për të zbuluar një tradhti. Unë nuk jam detektiv, njerëz, nuk mund të fus në hipnozë dikë e të luaj rolin e Zotit. Po, edhe për këtë do ta kemi një detektiv në Podmask. Vërtet? Po. Ai mund të flasë më mirë për këtë temë. Do t'i lë notification on. Sigurisht, prandaj them do ta kemi. Po, është trishtuese kur shikon kaq shumë ignorancë vërdall kur flitet për hipnozën. Ajo ideja që thuhet se ne hipnoterapistët kemi fuqi të mbinatyrshme. Ka akoma njerëz që e besojnë këtë, imagjinoni dot, e tmerrshme. Në hipnozë, mendja jote është tërësisht e vetëdijshme dhe kontrollin e ke ti. E ke kapacitetin maksimal për të menduar, mendimi kritik nuk ka në asnjë moment ndonjë situatë të pavetëdijshme. Çdo hipnozë është në vetvete një autohipnozë. Vetëm mendja juaj mund t'ju fusë në një ekstazë hipnotike. Në hipnozë, për shembull, mendja juaj luan rolin Në hipnozë, mendja juaj luan lojën e kufizimit të përkohshëm të vetdijes në atë copë të vogël të vetes për ta njohur si vetdije. Mendja juaj është gjithmonë e vetëdijshme dhe në kontroll të asaj që po ndodh. Mishu një kthyen këtu. Është e mundur të hipnotizosh dikë që e t'i bësh të pranoj apo të thotë gjëra që ata nuk e dinë që po i thonë? Në përshoh të ndryshëm ku për qëllim kanë argëtimin dhe jo informimin, ka raste, por në hipnozën klinike, sugjerimet kanë tendencë të jenë shumë tolerante dhe thellësisht respektuese, duke filluar me sugjerime si mund të vini re ose kur të jeni gati, por jo derisa të jeni gati mund t'i hapni syt. Të këtij lloji, hipnoza klinike, siç praktikohet nga një profesionist i trajnuar dhe i kualifikuar, angazhon dhe atë që është e natyrshme tek ne,
e disponueshme për të na ndihmuar të përdorim aftësitë që kemi tashmë, por në mënyra më të fuqishme dhe efektive. A thonë gjithmonë të vërteta njerëzit në hipnozë? Jo, hipnoza ka efekte të ndryshme tek njerëz të ndryshëm. Disa janë shumë të suggestionueshëm, disa nuk mund të hipnotizohen, apo nuk duan të hipnotizohen. Hipnoza është një mjet i mirë, sidomos në rastet e një ngjarje kriminale. Krimi në familje, por jo gjithmonë funksionon. Më ka ndodhur të përballem me një rast të një vajze që akuzonte të dashurin për përdhunim. Dhe gjithë historia që rrëfeu në hipnozë e kishte tmerrësisht të sajuar. Asgjë nga gjërat që ajo tha nuk përputhej me rrethanat. Janë edhe raste të tilla, kujtime shtërreme që krijohen në hipnozë. Duhet patur shumë kujdes dhe për të vazhduar me atë që thash më lart, hipnoza nuk i detyron njerëzit të bëjnë diçka kundër vullnetit të tyre. Apo nëse një person dëshiron të gënjej, atëherë ai prap mund të gënjej në hipnozë. Shkurt, jo, nuk thonë gjithmonë të vërtetën, por mund të shpjegojnë histori që tingëllojnë si të vërteta. Ti partnerin e ke hipnotizuar? Kur kemi qenë të dashur, po. Ai ka qenë praktika e parë që bëja kur i hyra kësaj rruge. Tani që jemi të martuar, s'më lejon më. Ndoshta fshem në një gjë. Fillove tani të më trajtosh si maska edhe mua. Tani me maska jemi. A, qeni jo. Ka që ishte. Mbaruam? Po. Mirë, shumë mirë. Po, pak a shumë, përveç atyre pyetjeve pak më spec. Nuk ishte pyetje fare më spet. Mirë, dakord. Nuk pretendoj të më bërë një pyetje si që ishte e terapistja e seksit, të më thonit, a ke hipnotizuar njëri për ta bërë me pacientët, se jo, përgjigja është jo. Edhe gjykoj çdo që e ka bërë. Po. Tani që e shtaton, vazhdo. Po, vazhdoj. Edhe për pak kohë, po, me që për barkun ta kishim mbuluar pak më mirë, sa hipnoterapiste është atë zënë në Tiranë. Kur t'jepet intervista jote, fëmija kush e di sa vjeç është, do jep në kopësht. E vërtet? A, po mirë, shumë mirë, kështu i bëni gjitha intervistat? Po, është për nga shtatori, tetori. A, po mirë, shumë mirë. E ti me falti e, po. Ja, dakord, po. Da marrë si që e shtatë ti, deri me tetori, Po. Faleminderit.